Jo, Buzhal, çfarë po ndodh me Trepçën tani se shumë tema të cilat dalin në sipërfaqe dhe Trepça për ditën e 9 edhe minatorët në Greva. Shikat, nëse ka ndonjë institucion që mund të lavdrohen qeverit e kaluar, atëherë ajo është policia Kosovës. Mirë, po nëse ka ndonjë institucion ku qeverisjet e kaluara duhet të turprohen, atëherë pa diskutim që ajo është Trepça. Vetëm e kanë vjel, nuk kanë pas pik vizioni si ta aktivizojnë, dhe punëtori del aty minatori dhe thotë, ne duam punën tonë, dhajmë jetën e krejtë, po çfarë mbivlerë po krijon? Si është e mundur t'u vonohen pagat? Kjo kompani, edhe është faj direkt i menaxhmentit apo çfarë? Unë mendoj që menaxhmenti nuk ka pik faj, këtu ka faj qeverisja 23 vjeçare që u kanë pa pik vizioni, aty thjesht nuk kanë ndodhur. Asgjë, Trepça është të shndruar në një kompani e cila vetëm e gryn buxhetin e Kosovës. Djersa minatorëve shkon kot pasi që nuk krijohet fitim, aty gjenerohen tash 23 vjet vetëm humbje. Pra, dhe thëtë, pa pik vizioni, ne dzehet, nëzirem dhe ishesim të papërpunume, ndërsa ne Trepça është e pasur me plum dhe zing. Dhe më thonë, dy mineralet që janë më të pasura, aty janë këto dyja. Është fabrika akumulatorëve aty që rrinë, mrizën tash 23 vjet dhe askush nuk e marr me atë punë. Po krejtë e kuptoj, po si është e mundur, Buzhal, si është e mundur mos marrin paga këta me kohë? Si krijohet mbi vlerë, kjo qeveri ka ndarë 40 milion euro për Trepçën. Ma tjepër s'ka mundësi më do, që du të më tjetër? Du të mu kryu në bivlerë aty. Apo i bje kjo, apo i bje kjo që si pas juve këto kërkesat të minatorve janë pa drejta? Jo, po realisht aty kompania është në halë, kompania nuk është të kryu në bivlerë. Do tëtë kompania, afarizmi asoj kompania është në falimentim. Do tëtë, ajo kompani duhet të mbahet, do tëtë dhe të kryohet kompania Trepça Re, ku do të punohet me vizion komplet tjetër, duhet të aktivizohen njësit për përpunimin e dzeheve dhe shfrytëzimin e tyre, si që është fabrika akumulatorëve, pasi ne jetojmë në epokën e baterive. Dhe regjenerimi i saj do të kishte potencial maramens, ide nuk e ki çfarë potenciali ka, pasi që përflasim për rezerva, jashtëzakonisht të mëdha dhe të plumbit dhe të zingut, cilat i kemi të gatshme, i përpunojmë dhe krijojmë mbi vlerë. Atëherë do të punëtor do t'i merrshin rrogat me kohë dhe diçka do të jeste vaj. Mirë, po në këtë situatë që është, aty nuk ka afarizëm. Aty thjesht po nxirret zehe dhe po shitet jashtë. Po kjo pasunia e Kosovës vetëm po nxirret dhe po shitet. E menaxhmenti është apo Novik? Menaxhmenti është vetëm vizion që ky menaxhment. Po s'është problemi i vizionit të këtij menaxhmenti, se ai është proces afatgjat. Ai është proces afatgjat i zhvillimit të kompanisë, nuk mund të ti themi këtij menaxhmenti para 3 muajve kur ka ardhur drejtori, hajde tash të kthehet Trepçën të punojë me fitim. S'munë. Po më thonë ti në punëtorëve rreni një vit pa paga dhe më spek kthej vizionin. Jo, duhet kompleta ja kompani duhet të falimentojë dhe të krijohet kompani e re. Se edhe ashtu ka pretendime jashtëzakonisht, edhe më desh me aktivizu, ka pretendime jashtëzakonisht më dha prej kreditorëve të kohës Miloševićit dhe është jashtëzakonisht e vështirë të shpëtohet nga ato delashe. Nëse po këto janë politika të mëdha. Tani po vlasim për diçka konkrete. Po vlasim për asetet të Kosovës aty. A ka ndonjë sinkron këtu politik çollak me këtë Prishtinës, me gjithçka çfarë është duke ndodhur? Jo, po kushtet.